Zoti Maleqi, çfarë prodhoi më saktë takimi mes Vjosa Osmanit dhe presidenti amerikan Donald Trump, edhe pse ajo e ka dhënë një përgjigje deri diku për këtë? Po, takimi i fundit i presidentës së Kosovës Vjosa Osmani në Davos me presidentin amerikan që bëri buj, jo vetëm në mediat të Ballkanit, por edhe në ato ndërkombëtare, mund thuhet se Kosovës i ka rarë shiun kallamoç, si themin tek ne. Dhe jo vetëm Kosovës, por edhe shqiptarëve në Ballkan, nga Gjirokastër Kadares deri në Lugin në Preshevës të Xhemxhemës, një veprimtar i shquar në Amerikë i cili ka hapur dyert e shqiptarëve në shtëpinë e bardhë. Sot, pra në ditën e fundit të sesionit të 56 të samitit botror këtu në Davos, në zemër të Alpeve të Zvicrës, për 5 ditë rresht të boj elitën e krerëve të shteteve dhe qeverive nga mbar bota për të diskutuar gjëra gjatë me temën një frym dialogu. Si vjet unë themi se ishte thye rekordi në Davos, me që morën pjesë mbi 3000 pjesëmarrës, sigurisht për shkak prezencës së njeriut presidenti më të fuqishëm në botë, zoti Trump. Dje pas 4 ditë pune të këtij samiti botror, është aktivizuar bordi i paqes, siç e thatë edhe ju, edhe nga më shumë se 20 vende botrore, aty edhe Kosova, por Shqipëria fatkeqësisht nuk ishte pjesëmarrëse. Sipas Trump, ky bord është një ndër organet më të rëndësishme dhe një hap historik. Osmani dje në Davos e pam krah për krah me presidentin Trump, çka Kosova u gjend mes shteteve nënshkruese të kartës së bordit të paqes. Republikës Kosovës, që dje është bërë tashmë nënshkruese e bordit të paqes, një mekanizëm ndërkombëtar i themeluar me iniciativën e presidentit amerikan Donald Trump me synim të rindërtimit dhe stabilizimit të Gazës pas luftës 2 vjeçare në rajon. Bile, sipas burimeve të mia nga Washingtoni, po edhe nga vende tjera nike të SBA-ve, ky nuk është fjala vetëm se rindërtimin e Gazës, por i paqes ky bord i paqes do të vlej, do të përfshi, do të jetë gjithë përfshirës edhe për gjitha vata tjera në botë krizave deri në Ballkan, sepse edhe Ballkani është, si themi, është jo stabil për shkak provokimit të një herpaseshme të Serbisë. Duke mbetur te pjesa e takimit të presidentes Vjosa Osmani me presidentin Donald Trump, u pasi një raport, po themi, përforcuar mes Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës, ndërkohë Shqipëria dhe vetë kryeministri Edi Rama nuk kishte i pranishëm në këtë takim për të firmosur pra për bordin e paqes për të qenë antar, ashtu siç u reflektua edhe në ftesën e Trumpit. Nga ana e tij kryeministri Edi Rama dha i përgjigje dje në parlament ku tha që zgjodhi vajzën e Trumpit dhe jo takimin me vetë Trumpin për të qenë i pranishëm në Zvicër. Ju si mendoni cilat kanë qenë arsyet konkrete që Edi Rama nuk mori pjesë në këtë takim? Po bardhi, këtu gjendet në Davos, domethënë gjendet edhe kreu i shtetit të Republikës Kosovës në krye me kryeministrin shqiptar Albin Kurti, që sot dje në fakt ju bashkua presidentja Vjosa Osmani, pastaj këtu gjendet edhe zëvendës kryeministri i Maqedonisë Veriore Bekim Sali, për Edi Ramën u bë shumë zhurmë, jo po vjen, jo s'po vjen, dhe më në fund abstenoi, që sigurisht për shkaqe tash të njëjta që ai kishte kritikuar e fyer viteve të fundit me batuta ndaj presidentit amerikan, dhe si duket s'ka guxu ose nuk ka pas fytyrë me dal para syve. Por koincidenca e vizitës së vajzës së presidentit amerikan Ivanka Trump në Tiranë ishte një alibi për Edi Ramën që të mbrohet dhe të justifikon abstenimin e tij në këtë samit botror me shumë rëndësi për paqe në glob. Fundit vizita e vajzës së Trump në Vlorë ashtu kështu do të ndodhte hëp me Ramën, hëp pa Ramën për një investim të madh në ishullin e Sazanit. Për mua personalisht ka më shumë peshë që flamuri jon kuqezi të valoj në një samit botror, i cili si vjet nuk ishte, se sa fotografia me Ivankën në Vlorë, sepse shuminati ishte me pa flamurin e Serbisë në Davos e jo flamurin tonë kuqezi. Kur është fjala për Shqipërinë, megjithatë presidenti amerikan e ftoi këtë vend të shqiponjeve të jetë pjesë e bordit të paqes, që më pas ju bashkangjitet edhe Kosova, por fatkeqësisht Shqipëria nuk mori pjesë në nënshkrimin e marrëveshjes për bordin e paqes, çka po shihet qartë se kush është pro-amerikan e kush jo.
me bordin e paqes, në një farë mënyre po testohet disa vende botërore se kush janë pro-amerikan dhe për paqe. Pra ju mendoni se batutat e Edi Ramës, ato të bëra së fundmi, por edhe vite më parë kur ai deklaronte se presidenti amerikan Donald Trump është një e keqe e njerëzimit, pra që mund ta dëmtojë njerëzimin, por edhe raportet mes Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Shqipërisë, ndërkohë batutat e tjera që kanë shoqëruar me kalimin e viteve kundrejt Trumpit, ju mendoni se kanë pasur atë ndikimin e tyre që Trumpi të mos e kishte të pranishëm tavolinë që të firmoste antarësimin në bordin e paqes? Natyrisht, Bardhi, ne jemi miq, ne jemi kolegë. Nëse ti më fyet, më shan, apo gjitha të zezat mi bën, nëse më fton në një dasmë ose më sapir, sigurisht se nuk do të vi. Dhe ketë normale kjo është, jo vetëm kjo, por edhe Edi Rama një dosje nuk e ka aq të pastë me korrupsion, siç e di në aferën në Amerikë. Po, dosja me Gonigal, po. Po, edhe shumë e gjërat aty ju ngrumbullu. Dhe kështu që edhe nuk ka qenë edhe vetë Rama e ka pas sas që shtonte na sa është sahati, sa është ora. Dhe kështu që vetë ka abstenu qëllimisht. Dhe edhe pritja e vajzës së Trumpit ishte e zbeht, pavarësisht nga forcat, por ato nuk u pa asnjë fotografi ulur si ka hije. Sa herë ashtu ne jemi mësuar Edi Ramën t'i pres njerëzit në gojë, t'i përqafoj, t'i pullë, ato si ka ato të vetat, sikur me Melonin, por kjo Ivanka është një personalitet sa duket është më serioze, më spikatur, dhe fundit ajo ka ardhur për ta zhvilluar vendin tonë Shqipërinë, dhe jo aq edhe për Ramën. Në këtë rast me takimin e Ivanka Trumpit, por nga ana tjetër edhe me mungesën e tij në Zvicër, në çfarë pozicioni gjendet Edi Rama në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe nga ana tjetër Shtetet Bashkuara të Amerikës, a i kanë harruar apo anashkaluar po themi dosjen e Charles McGonigal, por nga ana tjetër edhe një lidhje indirekte të Edi Ramës, i cili ka pritur në zyrë një nga eksponentët që kishte raporte të caktuara me kartelin Sinaloa, siç ishte Luftar Hysaj, dhe që më pas u shpall në ngrata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Natyrisht aty ka diçka, si thonë në një fjalë, pa hëngër hudhra nuk vjen era gojës. Edhe këtu, edhe këto marrëdhënie nuk janë si dikur të Trumpit dhe të Shqipërisë, të SBA-ve me Shqipërinë. Janë të ngrira, janë të ftohura. Nuk e mbaj mend kur ka qenë në Washington në Rama. Pastaj unë pak e dyshoj në abstenimin e Melonit, sepse duket se Edi Rama ka pas Melonin si seksere, si mediatore, që ta nxis Trumpin, që ta ftoj. Dhe abstenimi i saj duket se i ka cakruar, duket ka pas një ftofje mes edhe Melonit edhe Trump, pse nuk ma ftove, për shemb, nëse këtu nuk janë as zyrtare, po sipas mendimit tim, pse nuk ma ftove mikun tim që më binte në gjunjë në Tiranë. Dhe edhe kjo mund të gjëndroj. Por sidoqoftë, besoj se Amerika bashkëpunon më shumë me Shqipërinë se sa ka interesim me personalitetet të cilat tashmë një futur në korrupsion dhe në fyt. Pikërisht. Në këtë rast, Ivanka Trump a mund të shërbesi një varg shpëtimi për vetë Edi Ramën në raport me presidentin amerikan Donald Trump, apo këtu kemi të bëjmë thjesht me çështje biznesi dhe sa i përket raporteve institucionale, Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë komplet qasje tjetër? Nuk besoj se kjo vizitë e Ivanka Trumpi bën hajër, i shërben Edi Ramës apo zbutjes së relacione mes Rama-Trump. Si që pas disa video shumë të trubullta kanë të incizuara dhe edhe ne gazetari themi incizime të vjedhura ose diskrete, sepse pas me pasjen misore ishin ulur në tavolinë, kishin biseduar, e kishte përqafuar, ja kishte dhënë dorën, po fotografi të tilla kanë munguar, që më duket se vetë zonja Ivanka ka thënë, keni kujdes, unë nuk duhet të fotografohem me askën aq më tepër me Rama, sepse nesër e tij nuk dihet. Që mund të jetë? Të shohim ne të bëjmë, si themi në Shqipëri.